ose për mjediset të jashtme janë realizuar me materiale të ricikluara nga student në kuadër të konkursit ndërkombëtar Riciklo Kreativ, organizuar nga Fakulteti i Arkitekturës dhe Urbanistikës në Tiranë në partneritet me Fondacionin MANE dhe programin Be for Students. Për të tretin vit radhës, ky aktivitet u mirëprit nga TEG, aty ku ekspozimi disa ditori punimeve kulmoi me eventin e datës 15 tetor, me shpalljen e 5 projekteve më të mira. Unë ju falenderoj shumë për të gjithë angazhimin që ju keni dhënë, për frymëzimin që na keni sjell dhe ju premtoj angazhimin tonë dhe në vijim për nisma të tilla që janë gjithmonë në linjë me atë që ne synojmë, pra ndërtimin e një të ardhmeje më të mirë, ndërtimin e një të ardhmeje më të qëndrueshme. Ishin diku 40 e ca grupe, të ardhura nga Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut, nga Tetova, përsëri një prezencë masive dhe nga Kosova. Përmes aktiviteteve të tilla krijuese, TEG është kthyer edhe në një qendër frymëzimi dhe ndërgjegjësimi. TEG është një qendër tregtare që gjithmonë ka një përgjegjësi në rritje kundrejt komunitetit dhe posaçërisht kundrejt të rinjve. Siç është në misionin ton, TEG është një pioner në sjelljen e risive, qoftë në atë çka ofron, në programet që ndërton, në bashkëpunimet që bën. Organizimi i konkursit u mbështet financiarisht nga TEG në vijimësi të nismave të përgjegjësisë sociale, me fokus edukimin dhe mjedisin, një prioritet i Fondacionit MANE.